Pas banorëve të livadheve në Shkodër, proteste në radhës për dëm shpërblimin e përmbytjeve e zhvilluan edhe banorët e njësisë administrative Dajç. Ata dolën në qendër të fshatit, aty ku në vitet 2010-2011 u shkonte deri në 2 metra, duke bërë këtë zonë ndër më të goditurat e përmbytjeve. I bëjmë thirrje qeverisë. Mos aneksohet Shkodra, mos distancohet Shkodra, mos përsekutohet Shkodra, mos dhunohet Shkodra në këtë formë. Po të jepet e drejta që i takon. Pse na përsekuton ne? Pse kërkon demoralizojnë popullin që mos kërkojnë atë që i takon, atë cindar që i takon? Pra, këtu nuk penalizohet i njeri, këtu jena tu penalizu 13.500 familje zonës përmytrën Shkodrës. Banorët i kërkojnë drejtësisë të ndalë presionin ndaj tyre, pasi thonë se protestojnë për diçka që u takon. Ata kërcënojnë me bojkot të zgjedhjeve të 18 qershorit. Kjo mbledhje dhe këto, jemi në vend tonë dhe jemi njerëz zona jonë, është një mbledhje për të kërkuar dhe njëherë me kamgulje, ku nuk do të jenë numri kjo se kjo është numër thjesht kronik, do të jenë një numër tjetër me kërku me kamgulje dëmshpërblimin e përmbytjeve. Si vini më në morni, s'u kanë pa asnjëherë të vjen deputet të Shkodrës, asnjë pyetje. Qa ka këtë popull? Marrën e për shpia se Pavlin Morçi ka nërë 50 vjetë, 100 vjetë, 200 sot këto. Edhe banorët e Dajçit thonë se do hynë në grevurie nëse nuk marrën një përgjigje të shpejtë nga qeveria, ndërsa paralelisht do vijojnë të protestat.